çështja e sigurisë në Shqipëri alarmon dhe vendet anëtare të NATO-s. Të gjithë ambasadorët e vendeve anëtare të Aleancës Atlantikut të Veriut janë takuar të hënën pas dite me ministren e mbrojtjes Mimi Kodheli. Në mbledhjen që ka zgjatur rreth 90 minuta, ambasadorët kanë diskutuar me ministren Kodheli të gjithë problematikën e sigurisë në vend. Të kontaktuar nga Vision Plus, ambasadat e shteteve të bashkuara, Italisë, Francës e Gjermanisë, kanë preferuar të mos komentojnë duke deklaruar se i takon Ministrisë së Mbrojtjes të japë informacion, por edhe vetë Ministria e Mbrojtjes ka preferuar të heshtë. Të kontaktuar nga Vision Plus, autoritetet e Ministrisë kanë zgjedhur të mos bëjnë asnjë koment, duke ruajtur konfidencialitetin e takimit me ambasadorët e vendeve të NATO-s. Ky takim zhvillohet në një kohë kur Shqipëria është tronditur nga disa sulme me eksploziv, me rëndin nga të cilët ishte akti terrorist ndaj familjes së ministrit të brendshëm Sajmir Tahiri. Vetëm në datën 10 shkurt pati 3 sulme, 2 me tritol, i pari tek farmacia e babait të ministrit Tahiri dhe i dyti tek shtëpia i shefit të komisaratit nr. 3 në Tiranë, Alfred Numani, si dhe një me shpërthim të kontroluar në rrugën Muhammed Gjolesha, ndërkohë që në 12 shkurt në afërsitë të shkollës Petronini u gjet një biçiklet, ku ndodhe një sasi e madhe tritoli gati për t'u aktivizuar. Sulmin dhe familjes së ministrit të brendshëm Tahiri u shoqërua dhe me reagime nga selit diplomatike më të rëndësishme në Tiranë, duke filluar nga jo e shteteve të bashkuara e deri tek delegacioni bashkimit Europian, por me sa duket kjo situatë rënduar kriminale, ka shqetsuar këtë radhë deri dhe instancat më dhe larta të NATO-së.